Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Na e kanë fshehur prej kosh, pini lëngu në kësaj bime qdo dit dhe shpëtoni nga kjo problem. Janë dy lojë proteina shkryesore me tiroiden, hipertiroidizimi dhe hipotiroidizimi. Në rastin e hipotiroidizimi, tiroidja, nuk prodhon mjaftu e shumë hormone. Një gjojë t'il nga dalson qdo proces në organizëm. Nëse vëreni se poshtoni në pesh apo jeni në kthejtrat e depresionit, atëherë ne ju këshilojmë të kontroloni tiroiden. Këto probleme mund të jenë shenja të një tiroideje të lodhur, që nuk prodhon mjaftu e shumë hormone. Shenjat të tjera të hipotiroidizimit janë, rënja e flokëve, konstipacioni, përtharja e lëkurës, ciklet e shregut të femrave, rajet nga dalta të zemrës dhe një përgjumje përgjishme. Këtu do të mësoni një kur naturale me qaj në hitrës për hipotiroidizimin. Për bërstit janë, dy luk qaj me gjethe hitra të thata ose të freskëta, një filgjan qaj me ujtë nëzet dhe mjaltë, mënyra e përgatitjes, shtoni 2 lukë gjethet të hithrës në një filxan qaj me ujtë të nëzet, lëre një përpes dhirë në 10 minuta, pas të, të jetë ftohur mjaftueshëm, kulojni dhe shtoni pak mjaltë për të ambëlsuar. Pjeni 2 dhe në 3 herë në ditë për 5 të mbëdhjet ditë minimalisht. Vetit e hithrës Hithra është e njërë për vetit e sajë, Kjo bim është i pasur ushqyesish si vitamina A, vitamina B6, kalqum, hekur magnez dhe jod. Prezenca e jodit ndimon për të plotësuar mungesën e jodit në organizëm që mund të përbëj shkak për hipotiroidizimin. Gjise si duhet të keni parasysh që të shtoni në ushqimin tuaj disa produkte të këshiluara. Qfar duhet të hani, vez, mish, peshk, ushqime si banane, portokale, domate, fruta pylli, oris, fara qia apo fara lini. Qumësht, djath, kos, uj dhe pje pa kafein. Qfar duhet të evitoni, ushqime me gluten si buka, makarona, bira, produktet e sojës, perime si brokoli, spinaci, lakra, që përmbajnë gojë hidrogene, që ndikojnë jo mirë në tiroide, fruta si pjeshk, darda dhe lule shtrydhe, kafein dhe alkol. Tiroide shfrytëzon jodin, që marrin nga ushqimet për të çliruar hormonet të 4 dhe të 3, të cilat shkojnë në gjak. Sipas të dhënave këto hormone diktojnë metabolizmin, tretjen, rënjën në peshë, plakjen e të tjerë. Kura me piper të zdi dhe qumë është për tiroiden, që regullimet të gjëndrës tiroide lidhen me mos balancimin e dur të proceseve të metabolizmit në organizmin ton, këto probleme ndikojnë ose në strukturën e tiroides, ose në funksionimin e dur të sajë, Gjëndra e tiroides lua në rol kryesor në prodhimin e tiroksinës, një hormon shumë i rëndëstishëm për tretjen, funksionimin e muskujve dhe të zemrës, si dhe për zhvillimin e qelizave të truri dhe kockave. Veprimtaria e tiroides regulohet për mes një mekanismi që përfshin edhe trurin. Kur hormoni tiroides është një në nivel të ullët, hipotalamus si që ndodhet në tru, lëshon një sinjal që nëzit qlerimin e tiroksinës në gjak. Sti pas të dhënave është vë re një rritje e përqindjes e popullsisë të prekur nga këtë shregullim, duke qënë se funksionimi i tiroides varet nga shumë faktor të tjerë të organizmi dhe trajtimi e saj është shumë delikat. Një nga metodat naturali për trajtimin e saj është edhe kura me qumësht, piper të zdi dhe gjinger. Piperi i zi për përmbajtin e magnezit, hekurit dhe vitaminës kë që ndimojnë në qarkullimi dhe rigenerimin e qelizave të gjakut. Nga anë atjetër, gjingëri është i famshëm për agentët anti-inflamator që luftojnë prekin e organizmin nga bakteret e dëmshme. Kjo kur trajton rastet e hipotiroidizimit. Funksionimi ullët i gjëndrës të tiroides Hipotiroidja ka si simptoma lodhin kronike, depresionin, stresin, kol të mjaftueshme. Kjo së mundjes bulohet për mes analizave të gjaku dhe tiroides. Për bërstit janë 100 gram piperis di kokër, 100 gram gjingër i tharë dhe qumësht. Për gatitja, në një grirës të vendosin piperin dhe gjingërin dhe i lëm të bluhen. Në momentin që është formuar një pluhur homogen, përbërja është gati. Mjafton që në një luk qaj nga ky pluhur të apërstini, në një gollë qumë është dhe përbërje naturale është gati. Kura duhet të konsumohet dyherë në dit, njëherë para se të flini dhe njëherë në mëngjes me stomakun bosh. Në mënyrë që të shikoni rezultate në balancimin e funksionimit të tiroides, Duhet që këtë kur t'a vazhdoni për 30 dit dhe t'a përstërisni edhe 30 dit të tjera. Kura me gjengje fil për tiroiden si t'a përgatisni dhe t'a përdoni. Hipotiroidizimi është një sëmundje cila prek ndrën tiroide duke e penguar të të prodhoj sa si të mjaftueshme të hormoneve. Kjo sëmundje kronike mund të trajtohet dhe të kurohet, me njësër medikamentesh, por edhe me kura naturale. Si pas të dhëna dhe një prej tyre ka të bëj me lëngu në gjengjefilit, një pje që përgatitet shumë let dhe ka efekt të shkëllqyër. Në momentin që trupi preket nga hipotiridizimi, metabolizmi bie në gjumë, hapi mëj natyrshëm në këtë rast të shmarja i mineraleve për të aktivizuar tiroiden, Jodi është një prej mineraleve më të nevojshme për jo i vetmi. Magnezi, zinku, kaljumi janë tre minerale të dobishme që ju ndimojnë të ndihini mirë. Lëngu i gjengjefilit është i shkëllqyër, sepse jo vetëm që plotëson nevojat për këto minerale, por mund të apini regullisht gjatë ditës pas një problem. Si të përgatisni, lëngu në gjengjefilit. Receta e lëngu të gjengjefilit është e thjeshtë, por je për rezultatet të shkëllqyëra. Për bërësit janë, gjusë më filgjani qaj me copa të, të qëruara gjengjefili, një kastravec, një luk me gjethë e të coptuara, një litë rruj, një luk qaj me krypë të jodizuar, përgatitja, zdjeni uj në një tengjere, pasi të ketë marrë valë, i qëritë në gjerën nga zjarri. Në një tas qelë që vendosë një gjengefilin, menten, kripën e jodizuar dhe copat e kastravecit, mbusheni me ujnë e zdjerë dhe mbylleni me kapak, lëreni për bërstit të ndërthuren me njëri tjetrin për një ditë të tërë në temperatur ambienti të nesër me mfiltrojë një lëngun. Lëngun me gjengefil mund të apini gjagjit ditës, Nëse ky lëmë ju duket shumë i fort, atëherë mund të azbus një intensitetin e ti, duke shtuar më shumë mui në përgatitja. Këtë kur mund të bëni një apo dyher në javë për plot një muaj. Këto janë përfitime që vinë nga gjengefili. Sti pas të dhënave gjengefili është i pasur me magnez, kalium dhe zing, a e njëhet si një ushqimë, me aftësti të pasura kundër inflamacionit. Njërzi që vuajnë nga tiroidja e ojntur, duhet të përdorin gjengjefilin regullisht, sepse parandalon deformimin e fytyrës dhe qafës. Për më te për gjengjefili është i dobishëm për eliminimin e lëngjeve të akumuluarë në trup, Mirë po para se të, të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugërojmë të këshiloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!